Koji je dobro ako ne gamera mi srd na Gamecast TV, unë e meci janë të lujqë tu Battlefield 1 Operation. Du me thonë kena me sëllmu që tu ko ka një në hadet si të kryt bre. Së ka e ka plumi që ty u më shëf fort. Se më shëf që ashtu ti? Ka është. Ose ati nako mi kërsit ose mu. E mora snajpin puna këty në kjo është ishtë një e hekem operation, du me thonë qka bot fjalla qëtu na duhet mi zapuq të baza që i kanë ata edhe i shtym mranda, du me thonë e marim bëjn edhe i shtym deri qëtu pëshon jo po tut na piktujt po më kërset që e sa thash po tut na kërsiti më ka kap të livrit kjo shë e mirë. A me shku pja tonë qëtë? Mu isha me ardejte që do gurt, më së më pakur kushe që i shkon mirë që më veç më ka pa njeri që e që më ka pa nuk më shemu shkojmë ka dale pistujt pe kapim pëzitën. Në hadë edhe ty teka filimi i mirë sa për filim nice këtu duhet mu shtrena mu mbush pak haha më ka po më ka po që që ku më pajti që këmëre ka shkoj që që shkoj edhe një opa bombja qaj bombe e një pëshon do këtë të livrit të ajdekun që është atje. Po thëmë veç shëqyrë që jënë gurë që të una, unë është se... U, ajde. 79, bravo, unë gjesë se vrajtim. Edhe një është atje. Bravo! Bravo, ku e shtinë në plumina. Kjo është sumni, falni që s'mundëri me më pa ku që shka fluturu qaj po shkojmë po ndryshojmë vend me një herë. Kjo map mundet me zgatë shumë a gjamër kjo i shkon, u kon gjallë kjo bëjnjë në të i marë tash që do të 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 pak kena mishtuja ta ma mrenda që edhe një dika është gjallë në gjallë. Hajde clear the sector, ka dole që e ton këta ton të e kushu ka gjunë që shtu mor vlo e pashtë dhe një lërg nëllt të më shef në shtu e murëm i kina shtu i tash deri atjet duhet mi shtu i na krejt kapak kapak që i ka nërët baza të reja pishtu i ta mundë me bo në e gja jo. Sa po bërtasin gjinja e që da ta e në të mgajt me marrë pëzita me snajp që a e mërë që to bombarderi të orë o bombarder ka dole pishtu i du me ndajt edhe këto mundet me më ka farhe qoti ma letë se veç më shijet kryt. Ska ku me më kap tjetër veç në krymë. Ndjeni, ndjeni që shku kërsasin, po shkojmë rëndë që shtu që. Uha. Qaja ka do me iqa ta nije. Ja. Nesër zamër ti iqa ta nije. Re për tirat edhe me shku. Po më pëlqen që kjo operation mod. Se njeri mundet me bo shumë vrasje. A livrit e zemër. Ah, ku më kapi. Po shkom nga me një sistem tjetër, isha las në shet i kush qëtu. Ajde.
La bombardieren sie. Livret. Oha. Zašto? Da, da, da. Kuko kuć. Skomo pljuma. Pođujem pljuma, morem pljuma šu. Mer pljuma, mer. Mer, mer. Mer se navim zemer. Se mërë së kam aqe. Morë të arpo duhe. Qa ashtu. Aje, aje. Mra nda në shpe, që tu dika. Qa të në shpe? Bravo. Edhe një pak manek. Që të që? Edhe një. Bravo. Skera pluma, do të murim bush. Qa, ashtu veç do të murim bush. Këtu së në shet dikosh. Mere, mere. Futja bombe që ty. Kuku që jam ka tu. Qëre, krisi. Bra. Hajde, tash po lypim ku ka kuq. Opa. Mbojti snajperi. Keq. Porim shtu. Po ndrojmë vend. Pe marim on. Po im bol për bol. Qe, murim on. Me bom nga gjithi kush bombe qëtu. Hecë nga. Kuku, hajde bre, ku është qaj. Qërja tona me snajpa me. Këtu zgudzo. Zgudzo më nëllë një vend qëtu. O, një mletë malen. Më shefu. Më shefu qëtu. Kuku. Oh, ku ka po, bre! E, të ta shkojmë lujmë pak me ta. Zdija o fellë, qëtu asë është. Mos po më shëron tenka. Ade, ma heken që to. Ku shë ka gjumë tash? Qërë, qërë aje? Do të me ikë. Njo. Njo. Ajdo njo. Destroj, do nëm ju shku të oja tash. Me tank. Bravo. Që një vëna gjunjë pritë në unë, vej. Ku sa veti pas në moshtë aty më vla? Qysh më e? Ku me ditë ku i ka kapë që ta? O, delë, delë se në mytën, bre. Do të me ikë. Gjunjë një bombe qëtu. Së mëjmë shku ma tona. Hajde. Qa, shtu. Mbushu, pe marim shpaten. Edhe po t'ju him si. Nja. Dy. Run now.
3. Джуни бомбата она. Jena tu i štitaš. Vypnet. Či te masky vypnet. Enemy medic. Koko. Eden i ksine.